Sono solo a filmare perché ci parlo per interviste, diciamo più tecnici posti, tacchè, tu dici che mi sono reta al simile, ti metti vai robe. Ma non è un altro buco che te se c'è, quindi mi sembra... Ditën e dytë, Ministrja e Arsimit Zonja Hikmete Bajrami ka qenë në vizitë këtu në zyret e zbashkut, ku kemi zhvilluar një bashkëbisedim me të. Atë që fare tha edhe Ministrja e Arsimit, Zonja Hikmete, që janë për një partneritet në mes të Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Kulturës dhe njëherit edhe Sindikatës Bashkuar të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, ku do të bashkunojmë, nga se qëllimi ynë dhe i Ministrisë të Arsimit është i përbashkët me qëllim të ngritjes së cilësisë në Arsim. Ajo që farë u bisedua gjatë takimit me Ministrën e Arsimit është fillimisht për udhëzimin administrativ 10 thy për 2018, për normativin mbi kuadrin profesional të arsimit të përgjithshëm, ku ne kërkuam nga ministrja që të merret me shqyrtimin e këtij udhëzimi administrativ 10 thy për 2018, i cili është deri në vitin 2018, andaj që të bëhet programi për avancimin e kualifikimit të mësimdhënësve pa shkëputje nga puna. Pastaj u bisedua edhe për trajnimet e mësimdhënësve, ashtu që të bëhet organizimi i trajnimeve të mësimdhënësve në harmoni me nevojat e tyre të përditshme për zhvillim dhe avancim të procesit të mësimor. Gjithashtu u bisedua me Ministrën e Arsimit edhe për testin me shkrim të mësimdhënësve, ku nga ana jonë ju tha Ministrës e Arsimit se test me shkrim për mësimdhënësit nuk duhet të ketë, mirë po ajo qëfar ne kërkuam është që të rritet numri inspektorve të cilësisë në Arsim në mënyrë që inspektorët e cilësisë në Arsim të shkojnë dhe të bëjnë hospitime në orët të mësimore dhe aty ku vrejnë do një të metë eventuale të mësimdhënësve me qëllim që të angazhohen në përmirësimin e atyre mësimdhënësve përmes trajnimeve të ndryshme profesionale. Po ashtu u bisedua edhe për mësimin tërditor në shkollat tona. Mësimi tërditor në shkollat tona për momentin nuk mund të zhvillohet për shkak të kushteve të cilat i posedojnë shkollat tona. Po ashtu, në takim me ministrën, u bisedua edhe për takimet e drejtorive komunale të arsimit dhe drejtorve të drejtorive komunale të arsimit në mënyrë që në këto takime të jetë i praneshëm edhe përfaqësuesi i zbashkut, me qëllim që të gjitha të metat dhe avancimet të cilat i kemi në arsim të bisedohen në ato takime, qoftë me drejtoritë komunale të arsimit, apo edhe me drejtorët e drejtorive komunale të arsimit. Po ashtu, u bisedua edhe për aplikimin e kurrikulave të ndryshme në arsim. Jemi dëshmitar të asaj se që nga pas lufta në shkollat e në veçantë në shkollat parauniversitare të Republikës së Kosovës kanë filluar së aplikuari kurrikula të ndryshme pa u bërë paraprakisht harmonizimi me tekstet mësimore dhe tekstet shkollore. Andaj kërkuam që para aplikimit të një kurrikule të re në sistemin arsimor të Kosovës të bëhet harmonizimi me tekstet shkollore dhe të parapërgatiten kushtet në mënyrë që të mund të filloj së aplikuari një kurrikul, nga se sikur kemi qenë në të gjitha këto vitet e pas luftës eksperiment i këtyre kurrikulave të cilat janë aplikuar në shkollat tona të Kosovës. U bisedua gjithashtu edhe për kushtet e punës. Kushtet e punës në shkollat tona mund të themi në disa prej tyre janë edhe të mjehrueshme. Akoma në shumicën e shkollave të Kosovës punohet me shkombës, shpuz dhe tabelë. Do të thotë që nuk ofrojnë as kushtet minimale sa i përket të arriturave shkencore deri sotme. Po ashtu u bisedua edhe për ngritjen e cilësisë në arsim, që është qëllimi ynë parësor, po natyrisht edhe i Ministrisë së Arsimit, nga se përmes ngritjes së cilësisë në arsim, kjo natyrisht rezulton edhe me rezultate më të larta
edhe në testin PISA, që një gjë të tillë e dëshmuan dy herë rradhazi nxënësit tonë në testin PISA, që ishin të ranguar të tretit nga fundi. Andaj, të punojmë në ngritjen e cilësisë në arsim në përgjithësi e natyrisht do të kemi rezultate të ngritura edhe në çfarëdo testi që mbahet e edhe në testin PISA. Këto ishin disa prej gjërave që ne i biseduam me Ministrën e Arsimit dhe morëm nga konfirmim edhe nga Ministrë e Arsimit që bashkarisht do t'ju qasemi këtyre problematikave dhe do të bashkëpunojmë ngusht me qëllim të zgjidhjes sa më të mirë të tyre. Edhim që keni pasë shumë kundërshtime, shumë kritika për Ministrin e Kalium, që dhe pyqen. Dhe isha me ditë sa u pres një usis bashk prej Ministrës së re me i përcu disa prej kërkesave që ju keni parashtu, duke pyru prej ligjit për poma. Ne nuk kemi pasur kundërshtime me Ministrin e më parshëm të arsimit, mirë po nuk ka ekzistuar një bashkëpunim i cili do duhej të ishte në mënyrë që të arrihen rezultate më të larta. Ndërsa, sa i përket Ministrës së re tash të arsimit zonjës Hykmete, me që morëm premtime edhe nga ana e saj, që do të bashkëpunojmë gjithë, nga se edhe qëllimi ynë, edhe qëllimi i ministrisë është që të kemi një sistem arsimor sa më të ngritur të një niveli shumë të lartë, andaj nuk kemi pse të kemi kundërshtime, nga se kemi qëllimin e përbashkët, edhe ne si zbashkë, edhe mashti. Kurse sa i përket ligjit të pagave, ligjin e pagave, tash më e dim se është në gjykatën kushtetuese, kështu që edhe Ministri i Arsimit, edhe ne së bashku, presim vendimin përfundimtar të gjykatës kushtetuese, sa i përket ligjit të pagave, ku ne shumë besojmë se me që nga avokati i popullit, ligji i pagave është dërguar për vlerësim të kushtetueshmërisë, mendojmë që sa i përket aspektit të kushtetueshmërisë, ky ligj i pagave nuk bie në dash me kushtetueshmërinë, mund të ndryshohet dhe të plotësohet ndonjë amandament në ligjin e pagave, çka edhe ka qenë kërkesë edhe jona që të amandamentohet ligji i pagave në veçanti për mësimdhënësit e ciklit fillor nga klasa e parë deri në klasën e 5, me që mendojmë se aty është bërë një lëshim dhe ka mundësi të përmirësohet një amandament, me amandamentimin nga ana e deputetëve dhe të bëhet një përmirësim i tillë. Po, e përmendë të dhe ju ka të marë që nuk lejan me bëhë vlerësimi, është përmendë të marë të lloj vlerësimi për mësimdhënës. A, me ndoni që do të më bëhë dhe prej kuj do të më bëhë? Po, ajo që është quajtur test me shkrim për mësimdhënësit, ne mendojmë që nuk duhet të bëhet, nga se test me shkrim për mësimdhënësit, të gjithë mësimdhënësit, të cilët janë procesin mësimor, ata janë testuar dhe janë vlerësuar nga mësimdhënësit e tyre në fakultetet ku i kanë përfunduar. Andaj nuk ka nevojë të bëhet test me shkrim. Ajo që ka në mënyrë të vazhdueshme kemi kërkuar dhe prapo kërkojmë të bëhet vlerësimi i performancës së mësimdhënësve që bëhet nga personat që janë adekuat për vlerësim të performancës së mësimdhënësve. E këta janë inspektorët e cilësisë në arsim, të cilët mund ta bëjnë një vlerësim të tillë përmes hospitimit në orët mësimore. Dhe nëse aty këtu mund të gjejnë ndonjë gabim eventual të mësimdhënësit, atëherë të këshillohet ai mësimdhënës dhe të dërgohet në trajnime adekuate për zhvillim të më të tyeshëm profesional të tyre. Çka nëse Ministria e Arsimit do të vendosë të bëjë një vlerësim i tillë për shkrim? A ditë në e tha Ministria e Arsimit që një test të tillë natyrisht nuk është i nevojshëm dhe nuk ka nevojë të bëhet. Duhet bëhet edhe i herë për përsëris vlerësim i performancës së mësimdhënësve, po jo test me shkrim për atë të cilën e kanë të i kaluar mësimdhënësit kur kanë qenë student, të cilët janë vlerësuar nga profesorët e ndryshëm të fakulteteve të tyre. Kështu që pse t'jetë e nevojshme të vlerësohet edhe një herë, tani duhet vlerësohet performanca e mësimdhënësit për mes hospitimit në orët të mësimore, e jo test me shkrim për mësimdhënësin. Po,
edhim që ju si së bashkë nuk jeni në takord me reformën e kryetarë që ndërën gastratin në Kamenicë për mbyllin e shkollëve. A e bise duke që është me ministrën Bajrami për cilë e shëndrimi së? Atë ditë nuk e kemi biseduar këtë çështje, sa i përket komunës së Kamenicës, mirë po në komunën e Kamenicës është bërë zgjedhja një problematike të tillë, nga se aty është bërë një kontrat kolektive sektoriale, ku qëllimi i ynë është të mbrojmë mësimdhënësit, dhe aty të gjithë mësimdhënësit janë të mbrojtur, nga se në atë kontratën kolektive sektoriale të komunës së Kamenicës, mësimdhënësit të cilve nuk ju gjindet vendi punës në ndonjë shkollë tjetër, atëherë kanë një pagesë prej 75% të pagës. Derisa komuna, drejtoria komunale arsimit, posaçërisht, ja u sistemon në një vend tjetër të punës.